Mirëkthyer studion e nderuar të rishikues. Në këtë moment do të flasim me zotin Aleksander Biberaj. Ai është profesor në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike dhe Ekonomike, ka titullin profesorit. Ndërkohë ne do të flasim me zotin Biberaj, është demokracia në rrezik. Ky zoti Biberaj, keni mbajtur poste të larta, siç është ajo, keni qenë deputet në deputet në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, por gjithashtu ju keni qenë edhe një ndër interlokutorët, por gjithashtu edhe përfaqësuesit e Shqipërisë në Këshillin e Evropës, keni marrë pjesë si kryetar delegacionin në Asamblenë e Këshillit e Evropës në çështjet që kanë në çështje të ndryshme, sidomos atyre të zgjedhjeve parlamentare, siç është edhe Ukraina ose ish vendet e Bashkimit Sovjetik, ato të cilët janë në kufit me Rusinë. Por gjithashtu ju keni ushtruar edhe detyrën e zëvendës presidentit të Asamblesë Këshillit të Evropës. Pra keni ushtruar disa funksione në atë që quhet të funksionet të nivel lokal, rajonal, por edhe ndërkombëtar. Pyetja që unë dua të bëj në këto momente, a është demokracia në rrezik? Kjo është tema që ne do të diskutojmë vetëm për të qëndruar pak. A është demokracia në rrezik dhe a është demokracia deficitare në këto momente apo palët e kanë vënë në rrezik atë? Realisht zhvillimet politike në Shqipëri gjatë viteve të fundit kanë mësuar një regres të dukshëm, konsiderueshëm, dhe me të vërtetë sot demokracia shqiptare është e rrezikuar, është rrezik, pasi për momentin kemi mungesën e një opozite të organizuar, por kemi edhe një pseudo-majorancë që qeveris sipas modelit parti-shtet. Po dihet që në Shqipëri organizatat jo qeveritare në përgjithësi nuk kanë qenë efektive dhe eficiente, edhe shoqëria civile nuk ka qenë aktive, për arsye të blerjes nga institucionet kryesisht. Media ka pasur presione të jashtëzakonshme nga qeverisja, kështu që është një moment kritik për demokracinë, për shtetin e së drejtës, si edhe për lirë të drejta themelore të njeriut. Pra ju thoni që gjithë këto fragmentarizime të mundshme kanë bërë atë që në një sistem domino, le të themi, demokracia nuk është funksionale. Apo demokracia në fund fundit është qeverisje nga një palë që presupozohet që ka një majorancë, por nuk është që fitusi i merr të gjitha. Pra, ka parimin e kontrolit pushteteve. Në Shqipëri sot asnjë pushtet nuk kontrollohet. Qeverisjen qendrore, parlamentin, qeverisjen vendore, sistemin e drejtësisë, median i si thua që komandon kryeministri. Opozita po dihet që ka problemet e veta, madhore, kështu që në këto kushte realisht nuk jetojmë në një demokraci funksionale. Dhe kur shkojmë këto opozita, dua të sjell në vëmendje një postim që ju keni bërë dje në rrjetin tuaj social Facebook. E shikojmë edhe të pasqyruar 31 vite nga krijimi i Partisë Demokratike në Tropoj. 10 janar 1991 ora 14, e mbageni mend shumë mirë, ja e kemi postimin këtu. Ora 14 mitingu i Partisë Demokratike në Tropoj që u shoqërua nga ati mitingu i Partisë Punës së Shqipërisë, duke hapur kështu edhe serinë e antimitingjeve të vitit 1991. 31 vite më parë, themeluesit e PDSH-s, Hajdari, Berisha, Imami të tjerë erdhën në Tropoj në një miting për të shpallur krimin e degës së Partisë Demokratike në Tropoj, e cila realisht është krijuar në mbrëmjen e 4 janarit vitit 91. Në miting kishte shumë pjesëmarrës, gjë që me sa duket shqetësoi edhe drejtuesit lokal të asaj kohe të Partisë së Punës së Shqipërisë, si dhe degës së punës brendshme. Shikoni se çfarë janë zinxhirësh, të cilët kishin organizuar edhe skemën e antimitingut që më parë. Një turm provokatorësh, kishin marrë fotot e Enverogjës nga komiteti PPSH-s, pushtuan tribunën e mitingut që organizoi në oborrin e shkollës 8-vjeçare Beslidhja e Malcis. Kanë qenë zhvillime të vrullshme, natyrisht unë shkoja në Tropoj pas themelimit të Partisë Demokratike, shkova në Tropoj për të festuar vitin e ri me familjen. Dhe natyrisht në bisedë me zotin Hajdari, më thotë që Aleksandër, përdesa do shkosh në Tropoj, shikoj mundësinë që duke bashkëpunuar me disa intelektual të sapo diplomuar dhe me intelektual të tjerë të krijojmë degën e Partisë Demokratike. I më mbledhur pastaj me datën 4 janar, një grup shumë i vogël, dhe me 10 janar është bërë si thosh mitingu i përurimit, nëse përdorim të term, të krijimit të Partisë Demokratike, pati shumë pjesëmarrje, por ndodhi pastaj edhe historia e mitingut. Dhe janë filmimet të xhiruar natyrisht natko nga korrespondenti i TVSH-s Ilir Burçpape, sepse natko vetëm TVSH-a ishte në tregun mediatik shqiptar. Zoti Biberaj, e solla edhe një herë këtë dhe e nisa çdo gjë nga ky vit i largët ose 3 dekada më përpara për të përshkruar një rrugë të asaj që quhet ndryshe demokracia shqiptare. Demokracia shqiptare, a është tashmë jo vetëm në krizë, por ne kemi mungesë të ekspertizës në të, apo kemi mungesë të lojalitetit që kanë palët në demokraci?
apo kjo ndodh sepse pushteti sjell çdo të mirë materiale, siç sjell edhe natyrisht cënon demokracinë këtë. Si mendon? Fatkeqësisht askush prej nesh nuk e kishte menduar që pas 31 vite Shqipëria të jetë në këtë gjendje realisht. Dhe kujtoj një gazetar tuaj që erdhi në zgjedhjet e 31 marsit dhe na tha që ju doni të paktën 30 vite që të shkuti nga komunizmi. Dhe ne patjetër filluam të bëjmë shaka të qeshim atë sepse na duk shumë jo realist. Sikur se na tha që nëse futin pas 30 vite Bashkimin Evropian duhet të jeni të lumtur. Pra ishin dy parashikime që fatkeqësisht dhe faktikisht dolën që ishin parashikime të sakta, pavarësisht dëshirës tonë. Nuk është problem se ne nuk dimë çfarë është demokracia. Problemi është që në përgjithësi elitat politike në Shqipëri kanë zgjedhur pushtetin personal, pasurimin e palishëm deri në ekstreme dhe nuk kanë pyetur për demokracinë. Pra nuk është se ne nuk e dimë, ne e dimë shumë mirë, por nuk e kemi aplikuar. Dhe për hir të së vërtetës, mendoj që çdo njeri që është marrë në politikë gjatë tyre 30 viteve kanë ndihmuar në mënyrë si tjetër me heshtje ose me pasivitetin në këtë dështim spektakular të sistemit demokratik Shqipëri. Pra ju thoni që ne kemi probleme në funksionalitetin ose në vënën e funksionalitetit të saj? Absolutisht, ne kemi probleme në radhë parë me personalitetin e politikanëve. Në radhë të dytë pastaj me etjen për pushtet dhe për pasuri pafund dhe me mungesën e mekanizmave. Mekanizmat e kontrollit të leadershipit duhet të jenë që edhe kryesia e partisë, grupi parlamentar, Këshilli Kombëtar në përgjithësinë Shqipëri nuk kanë funksionuar këto si institucionet demokratike, pastaj për të kaluar tek qeverisja qendrore, vendore, parlamenti, institucionet e drejtësisë, media, shoqëria civile, pra janë të gjitha këto grupe interesi, të cilat ndihmojnë njëra tjetrën për të pasur një sistem demokratik. Fatkeqësisht dhe faktikisht këto nuk është se kanë ndihmuar procesin demokratik. Kuptohet, nuk është se kishim një traditë konsoliduar. Vinim nga 50 vite diktaturë komuniste ku pasoja më shkatërimtare mendoj ishte shkatërimi i njeriu. Në përmjet krijimit të ashtuqyrit të njëri i ri. Kështu që ky njëri i ri normal që do të vite dekada që të përshtate. Dhe kemi një komponente tjetër që unë kam përmendur vazhdimisht, elitat politike në përgjithësi erdhën nga komunizmi, të cilat ishin elita konformiste, sepse ne në komunizëm nuk kemi pasur disidencë, nuk kemi pasur një Vaclav Havel ose një Solzhenitsyn. Pra në përgjithësi ajo që Enveroxha dhe Partia Punës e Shqipërisë quhet inteligjenca popullore në shërbim të sistemit. Dhe kjo elit nuk bëjt mundur ndërtimin e një demokraci funksionale. Por fatkesia që edhe ato që erdhen politikë, që një farmirë nuk është se kishin bashkëtes me komunizmin shqimetri, kopjuar në mënyrë më të keqe lidert që erdhen nga sistemi komunist. Pra, ju thoni se kemi probleme personalitetin e politikanëve, e cila si edhe naturisht transfuzionin e gjakut në atë që quhet personaliteti politik për të qeverisur, por nga ana tjetër, ne kemi kaluar në disa generata, pra generata e politikanëve, pra që erdhen nga sistemi komunist, post-komunist, dhe naturisht ata mund të reformoheshin sa mund të reformoheshin, nëse perifrazoj zonjën Pak e cila thoshte se edhe Zoti Berisha mund të reformohet sa mund të reformohet, dhe nuk mund të shkonte më përtej, një bisedë private. Sistemi që njiftin ata ishte sistemi komunist, duhet ta pranojmë. Nga ana tjetër, shikoj ku ndodhet Partia Demokratike sot, pra. Kemi jashtë, le të themi, Partisë Demokratike një personalitet të spikatur, si që është figura e doktor Berishës, e cila, jo vetëm që është emblematike, për vazhdonë, se duket sikur ato që themu nuk shkojnë në sinkron me ato që duke në pamje, por duket sikur... Si ka thelbi, i gjesë. Po, duket sikur Berisha, Zoti Berisha ka në funksionalitetin e ti Partinë Demokratike në ato që quhet gjaku i Partisë Demokratike, pra militantët, pjesa më vitale, antarësisë, dhe nga ana tjetër, kemi një godinë e cila nga brënda mban disa zyrtar të Partisë Demokratike, të cilët dukshëm edhe komentet në Facebook i kanë bërë në restriction. Pra, kanë ndaluar, le të themi, të kenë një komunikim qoftë edhe në mediat sociale. Kjo është ajo që duhet. Kjo që ka ndodhur me 8 janar është një turp i madh për ne gjithë, për gjithë demokratët, por edhe për ne si komb, sepse në fund fundi Partia Demokratike është pjesë e këtij kombi, është pasuri kombëtare. Kjo mund dhe duhet të ishte shmangur. Natyrisht përgjithësia më e madhe i takon atij që është kryetar në zyrë, po përdor këtë term, i Partisë Demokratike, zoti Luzim Basha, i cili përfaqëson i brez më tri politikanësh që presupozohet duhet kishte një mentalitet dhe psikologji më demokratike, më liberale në kuptimin e mirë të fjalës, aq më tepër që vite nga një arsimim qoftë edhe i pjesëshëm perëndimor. Por këto ngjarje tregun që Zoti Basha është produkt i një modeli politik shqiptar që është një trashëgimi e vjetër.
sepse nuk mundet të mbash as vullën i parti, as godinën, në qofë se nuk e lider që votohesh në bazë. Pra, unë mendoj që ka pasur mjaft momente, Zoti Basha, gjatë tyre 8 vite për të treguar leadershipin, por që fatkesisht dhe faktikisht ka mungur kjo treguar si leadershipit Partisë Demokratike dhe kryesisht të opozitës, aq më tepër që janë një sër betejë është të humburat, manipulura, rëndësi ka që rezultati konkret është që ne jemi në opozitë dhe vazhdonë. A një qeverisje... fitore vince do të asilte një qeverisje? Pa, absolutisht, duhet i kryuar një frym, një ekip, dhe Partia Demokratike ka resurse, pa diskutim, se shpesh e diskutohet që a ka Partia Demokratike kandidat për kryetar. Partia ka kandidat për kryetar. Koha të regoj që Zoti Basha ishte më i dopti i gjeneratës vetë, më i paafti i gjeneratës vetë dhe dolim i dështuri i gjeneratës vetë. Që Partia Demokratike ka intelektual të profesionet nërishme, të cilët absolutisht unë jam i bindur që janë në gjeni për ta drejtuar dhe për ta quar në fitore. Nëse shikon deklaratat e Zotit Basha, duket si një personalitet i akullt kundrejt se çfarë pëndohet. Duket kuazi-kuazi një makineri elektronike, e cila duket si kur nuk pasfiron tensionet e të mendosh që të silesh me demokratën në këtë mënyrë, nuk është sjellje një lideri, sepse ne në fundit jemi demokrat. Po të shikosh ato portrete, aty të gjithë janë njerëz të njohur, që unë i njoh të gjithë gjatë tyre 31 viteve, që mund të jenë pjesë e angazhimit lokal të Partisë Demokratike, qendror, funksionarë të ndryshëm, nuk ka rëndësi. Edhe ata që janë brenda selis, patjetër i kemi shokë dhe miq janë pjesë e Partisë Demokratike. Në fakt nga kishte deklaruar përpara prokurorit ose përpara në drejtorinë e policisë që deklaruar që pse e morë shkallën, e morë ata sepse u doj llampa, në momentin që dihet llampa, tha, po ai është detyruar, është shumë personazh epik i Partisë Demokratike. Është një metaforë shumë e gjetur. Sepse është një nga personat e arrestuar me 20 shkurt të 91-shit. Ndaj po them, është një metaforë shumë e gjetur në fakt. Edhe mund të futet në ato kuota të cilat natyrisht. Pastaj ju më kujtu nëpërmjet postimit që kam bërë në Facebook historinë me tingje antimitingjeve. Zoti Basha normalisht, Zoti Basha duaj jo të bënte një antimiting siç ndodhi me kuvendin e 18 dhjetorit, por të shkrinte dy kuvendet, dy kongreset në një kuvend, kishte debate, kishte votim. Dhe kjo përgjegjësi i takon kryetarit në detyrë. Natyrisht që Zoti Berisha është politikan profesionist, pa diskutim, 31 vite aktive në politikë, duke qenë disa herë edhe president dhe kryeminist, kryetar i Partisë Demokratike, është në të drejtën e vetë për të dhënë kontributin për demokratizimin e Partisë Demokratike. Unë mendoj se është në të drejtën e vetë. Pra ky anashkalim që ju bë, pra ishte... tregoj edhe njerë përçarjen që kishte Partia Demokratike... Aktualisht Partia Demokratike është shumë e përçarë. Pra janë dy grupe. Pra shumë njerëz duke gjenin vetën vetën. Është një grup zyrtar, është shumë i vogël i Zotit Basha, dhe pa tjetër pasta është antarësia, që ka gjetur tek Zotit Berisha, ka gjetur si tush idet e tyre për riorganizimin e opozitës. Zotit Biberi, ju në vitin 2013 keni dashur të kandidoni për postin e kryetarit Partisë Demokratike. Nëse rikthehemi nga vitin 2013 në vitin 2022, aktualisht, ne shohim natyrisht, jo vetëm dy gjenerata, po edhe personalitetet ndryshme politike, cilët kanë atavizmin e tyre për të marrë, le të themi, opozitën, pra për ta përbashkuar. Par nuk ju duket pak paradoksale se disa personalitete që janë brënda tashmë në Partinë Demokratike në të dyja kampet, vinë nga dështimi vitit 2013, pra nga dështimi para vitit 2013, dhe a mund të jetë kjo një qasje edhe një narrative e re ku qytetarët do të dëshironin të votonin disa njerëz që kanë qeverisur për para vitit 2013? Unë realisht nuk kam qenë për rikthimin. Jo, nuk kam qenë për rikthimin e xhaketave të vjetra asnjëherë. Unë e konsideroj politikën si një mundësi që jepet çdo qytetari për të dhënë kontribut për vendin e vet. Dhe politikën e kam parë si mision. Kjo ka qenë ideja ime që kam dashur kandidoj në vitin 2013, por nuk kam lejuar në atë kohë. Por është histori e tej kaluar. Unë përsëri mendoj se Partia Demokratike ka intelektual dhe ka kapacitet, por duhet të ketë garë. Për sa kohë nuk ka garë, Partia Demokratike do të vazhdoj të vujë. Sepse një nër shkaqi që nemi këtë dit, është sepse brenda Partisë Demokratike nuk ka pasur garë. Pra një farë mënyre, kandidatura Zotit Basha ka ardhë me imponim nga Zotit Berisha. Pavarësisht se nuk ka shkëllqyër treherë minister, kryetar bashkije, kryetar partije. Nuk ka shkëllqyër Zotit Basha. E përsërisht ishte më i dopti i gjeneratës vetë. Por ka pasur mështetin pa diskutushme të Sali Berisë, që ka influencuar në antarësinë e Partisë Demokratike, por realisht nuk kemi pasur garë. Ka pasur asnjëherë garë në Partinë Demokratike gjatë viteve të fundit. Dhe gara është ADN-ja e demokracisë.
Po të shikojnë për shembull gratë që zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në Britani dhe në vende të tjera demokratike, çdo kontribues në një parti që e shef veten të aftë për drejtuar një parti kandidon. Kandidon për senator, kandidon për kongresmen shëba, kandidon për president. Dalin 20 kandidat. Gara vetëm sa unifikon, bashkon partin dhe pa tjetër kryon atë vektorin majoritar për të fituar zgjedhjet, sepse në fund fundit synimi çdo partije është të fitosh zgjedhjet. Jo të mash një godin bunker, as të mash një vul. Ne nuk kemi polle politike, por po të kishim polle politike, kam përshtypjen Zoti Basha pas datës 8 do të ishte tmerrsisht pak i kuetuar. Sepse në fund fund ata demokrat ndjehen jo mirë kur dhuna vjen nga brenda Partisë Demokratike, nga persona që mund të jenë me precedent penal, nga persona që janë anonim, aq më tepër pastaj që edhe ndryrja policisë shtetit në një godinë partie, unë mendoj që nuk ishte në kohën e dur dhe në vendin e dur. Para si policia ka drejtën e vet për të mbrojtur jetën e individit, për të mbrojtur pronën, por nuk bëhet fjalë që aty të diskutohej jeta e asnjë personi. Sepse unë përsëris, edhe brenda dhe jashtë i kemi shokë e miqë të dashur. Po manifestim mendoni se jeta e çdo personi brenda ishte e sigurt? Absolutisht ishte e sigurt sepse nuk kemi parë asnjë akt dhune ndaj personit. Pra, po të shikojmë gjitha ato janë tendenca për të hapur dyrë që u mbyllën. Ato dyrë të partisë nuk mund të mbyllën, nuk duhesh të ishin mbyllur. U bë bunker. Pra, është një gabim, nuk e di se me kë është konsultuar Zoti Basha, si e ka menduar. Natyrisht, ndoshta veprojnë kushte stresi. Nuk ka eksperienca përvoja të tilla të menaxhimit të partisë, por mendoj që mbi të gjitha duhet të gjetë një gjuhë përbashkët me Zotin Berisha në mënyrë që të bashkohet dhe unifikohet partia, sepse në anën tjetër pastaj kemi një qeverisje totalisht të korruptuar, të inkriminuar që livadhis pa asnjë lloj oponence. Këto akte, a e cënojnë nëse e marrim se personaliteti i Zotit Basha ka qenë një personalitet në rritje nga transfuzioni gjakut që i ka dhënë Zoti Berisha? Në këto momente le të flasim pak për një devijancë. Që do të thotë? Ky transfuzion gjaku tashmë nuk ndodh më nga Berisha tek Basha, po ndodh nga institucionet e tjera ndërkombëtare tek Basha, sepse është e dukshme. Ajo është është e dukshme që ai, domethënë është e dukshme që kryetari i Partisë Demokratike po vepron në kushte të kuotuara të ndërkombëtare. Ju e përmendët eksperiencën për vojën time ndërkombëtare. Natyrisht unë e di faraqarse çdo thotë me shtetin ndërkombëtar. Ajo mbështetje është krejt e përkohshme dhe natyrisht është mbështetje modeste, sepse fati betejës përcaktohet në vend. Ne po them, po me amerikanët janë njerëzit, amerikanët janë njerëz më pragmatist në botë, që në momentin e caktuar bëjnë me atë që është më i fortë. Patjetër. Duke harruar se kush mund të jetë Basha, kush mund të jetë Zoti Berisha dhe emra të tjerë. Po përmendën këto dy që janë aktualisht në drejtim të dy grupeve kryesore në Partinë Demokratike. Unë mendoj që ideja që ka mbështetje ndërkombëtare dhe unë më të bëjmë një ditë kryeministër, është ide gabuar. Kjo është ajo që perceptohet, pra. Sepse po të ishte për mbështetjen ndërkombëtare, ne po kthehemi te 25 prilli. Ne gjithë dimë që 25 prill ka pasur një masakër elektoral. E dimë të gjithë. Janë përdorur të gjitha pushtetet për të vjedhë manipuluar vota dhe arriti qëllimet e Dirama. Ku ishte faktori ndërkombëtar që i njohë zgjedhjet pa dalë rezultati? Pra nëse ato po themi, po abstrahojmë, donin që Shqipëria të kishte një rotacion politik dhe të kishim një kryeminist tjetër i cili do të ishte Zoti Basha, ne kemi punuar të gjithë për të fituar zgjedhjet për të bërë kryeminist Zotin Basha, nuk arritëm që të realizojmë objektivat tona. Pra, ky faktor ndërkombëtar që po mbështet sot Bashën në këtë zhvillim në PD, pse nuk e mbështetim 25 prill për një rotacion politik? Sepse i kishte mënyrat për ta mbështetur nëse donte ta bënte kryeminist. Por edhe ndërhyrja e tyre gjithmonë është brenda disa limiteve diplomatike, duhet ta kuptojmë këtë gjë. Ja më thon disa herë Zoti Basha në zyrë. Zoti Basha do fitojnë kur të mushë kutitë e votimit. Dhe mushë kutitë e votimit kur lexohet vota të dalë 2 ose 3 për PD-n dhe 1 për LSI-n, bie fjala, 1 për PS-n, sepse ne jemi marrë 31 vite me zgjedhje dhe dim trendin. Me 5 kuti, me 10 kuti të nxjerr rezultatin. Në shkallë kombëtare pak a shumë. Mirë, të shkojmë edhe në një koment të shkurtër, meqense përgjatë ditës së sotme ne u morëm natyrisht me çështjen midis Shtetit Bashkuar dhe Rusisë, ka pasur një tryezë ose një tryezë të nivelit të lartë, do të mbahet natyrisht edhe një summit midis NATO-s edhe Rusisë për çështjet e nëse do të ketë një invazion, pra domethënë gjithë komuniteti ndërkombëtar dhe diplomacia po lëviz tashmë pasi janë marrë informacionet besueshme se mund të ketë një invazion të Rusisë drejt Ukrainës. Ndërkohë që në regjia të më ndihmoj pak me pamjet e insertit numër 4 që janë pamjet pa koment AFP-s, ju lutem. Dhe na i transmetoj. Po. Si mendon zoti Biberaj, çfarë po ndodh, a
kemi futur në një klim të acartë ndërkombëtare. Por nga ana tjetër kemi edhe Kazakistanin, është interesante kur hapet një front andej, duket sikur përgjigja ndërkombëtare shkon diku tjetër, për të treguar. Kjo që ndodh në Ukrainë patjetër është loja e Putinit. Dhe Putini është lojtar i madh politik, pa diskutim. Aq më tepër që në krah ka ndoshta diplomatin më të mirë që ka sot planeti, Sergei Lavrov. Është diplomat dhe shkolla ruse e diplomacisë dihet ka eksperiencë, ka provojë me dekada dhe me shekuj. Është e gjitha një lojë nervash që bëhet ndërmjet Rusisë dhe SBA-s. Rusia ka parë që SBA-ja ka disa vite që është e dobët. Edhe gjatë presidencës Trump, po sidomos gjatë presidencës Biden, nuk shifet një politikë amerikane e modelit po, Clinton ose Bush. Globali demokracisë dhe institucionet po, ka rënë. Dhe duke pas parasysh që zhvillimet që ndodhen vjet me 6 janar në Amerikë, pra një farë mënyrë kanë zbëruar atë rolin e modelit amerikan të demokracisë. Kështu që në këto ujëra disi të turbullta, Putini bën lojën e vet. Okay. Nuk e pushton Ukrainën, nëse nuk don SBA-ja. Dhe nuk ndryn në Kazakistan, nëse nuk e lejon SBA-ja. Kështu që nuk më ame se ka kapacitete Putini për të pushtuar për të pushtuar Ukrainën. Situata ekonomike në Rusi, situata ekonomike në Rusi është shumë e dobët, pra rusët kanë vite dekada që kanë një nivel të ulet jetese, dhe Putini e di fare mirë, para se ai ka arritur ta shtyp median e lirë, pra s'kemi media të lirë, ta shtyp edhe opozitën sepse opozitarët janë në burg. Kështu që në këtë pikpamje mendoj se është një luftë nervash, është një lojë nervash dhe Putini po alimin amerikan të kërcënon sot por kafshon edhe nesër. Sepse koha tregoi që në momentin kur politika amerikane po mirë me probleme të tjera, ato arritën të aneksojnë Krimen. Dhe nuk pati asnjë reagim. Dhe pa edhe zonat e Donbaskut, pra janë gjithë zona të cilat po nga janë të gjitha përmendët informacionin. Po. Dezinformacioni edhe si koncept frazologjik është një koncept rus, pra dezinformacion. Absolutisht, po. Që do të thotë ata janë maestro të dezinformacionit. Janë absolutisht. Tjetër, ka një shërbim sekret të mirë organizuar, ka një diplomaci të mirë organizuar dhe e gjitha është një propagandë, një reklam që i bën vetes me iden që jam superfuqi. Nuk është Rusia sot superfuqi që nuk krasot me Shqipërinë. Si situata politike në Ukrainë, nuk keni qenë pjesë e... Unë kam qenë raportues edhe për Rusinë dhe për Ukrainën, natyrisht kam pasur takime në atë kohë me drejtuesit politik, të cilë nuk janë sot më në politikën në Ukrainëse. Ukraina realisht ka një ndarje ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Pra, një pjesë e lindjes së Ukrainës është më afër Rusisë dhe ata kërkojnë shkputje. Por nuk është sot Europa në kushtet e ndryshimit të kufive. Sepse shqetësimin për politikën ruse, shqetësimin më të madh kanë tre republikat baltike, të cilat janë anëtarë të BE-s dhe anëtarë të NATO-s. Por shqetësimin e ka edhe Bullgaria, ka edhe Moldavia, pra gjithë ato vende që janë kufirë ndërmjet Europës Perëndimore dhe Rusisë. Vende nordike gjithashtu. Dhe vende nordike patjetër. Dhe ish republikat e Bashkimit Sovjetik, sepse në momentin që shpërtheu kriza në Kazakistan, Putini, duke shkelur të gjithë konvojet ndërkombëtare, dërgoi trupa nga Kazakistan. Dhe trupat ruse sot janë në kryeqytet, dhe një farë mënyrë, po absolutisht bashkë me trupat e sigurisë kombëtare po bëjnë edhe vrasje, janë vrarë mbi 160 civil. Thjesht sepse po protestojnë kundër qeverisë, kundër regjimit monistë që është atje. Kështu që mendoj që kriza do zgjidhet nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës tregojnë veten si superfuqi sot global. Dhe nëse nuk e tregojnë, Putini do vazhdoj të marshojë në Kiev. Në Kiev patjetër. Edhe një pyetje e fundit. Qytetarët Ukrainës, çfarë mentaliteti politik kanë? Nëse ke munduar të perceptosh. Po patjetër, sepse un kam bërë vizita edhe në pjesën lindore edhe në pjesën perëndimore. Pjesa perëndimore e Ukrainës është West Oriented, pas i lloj diskutimi. West Oriented. Pra nuk dëshirojnë të kenë asnjë lloj lidhje me Rusinë, sepse kanë edhe historinë bashkëtese të dhunshme që ka ndodhur gjatë ekzistencës perëndërisë, po themi të ish bashkimit sovjetik. Kemi edhe masakrat që kanë ndodhur atje në vitet 30, që quhet masakra Uris, politika e Stalinit që mori gjithë produktet ushqimore nga Ukraina, sepse Ukraina është vend pjellor, për t'ia çuar ushtrisë ruse, ndërkohë që vdiqen miliona ukrainesë, ishte politik strategjike e caktuar për arsye të mungesës ushqimit turistik, që kanë si thosh një mungesë predispozicioni për ruset. Është një pakicë e vogël pjesa lindore që mund të jenë edhe rus. Pra të invaduar nga Ukraina, por është pjesë minorancë që nuk vendos për të ardhmen e vendit. Por një majorancë absolute që mund të quaj pjesa perëndimore, ka një lidhje me Gjermaninë, një lidhje historike me Gjermaninë, ka lidhje me Poloninë, por nuk ka asnjë lloj lidhje me Rusinë dhe nuk dëshirojnë fare që të kenë asnjë lloj raporti. Natyrisht, nëse Putini ndërmerr këtë aventurë, sepse është aventurë politike, sot në vitin 2022 të pushtosh një vend,
kur nuk ke asnjë arsye konkrete, patjetër aty do të ketë rezistencë, nuk diskutohet. Ukrainës edhe gjatë luftës së dytë janë shjuar si një kom që rezistojnë kundër invadimit. Nuk do të jetë situatë lehtë, por unë mendoj që nuk do të vijë puna deri në invadim të trupave ruse në Ukrainë. Por çfarë do fitojë Rusia? Rusia, unë po të bëj një paralelizëm me politikën që ndiqte ndaj Kosovës. Edhe në takime me leadershipin rus gjithmonë i thoi që Kosova dhe ne jemi shumë larg jush, nuk keni në interes, por e ngretë shumë çështjen e Kosovës për të bërë pazar diku tjetër. Pra, çfarë mund të fitojë? E ngre alarmin shumë në Ukrainë, ndërkohë që lepri flet diku tjetër. Mund të jetë Kazakistani, Uzbekistani, gjithë ish Republikat Sovjetike. Ato do t'i ketë domen të veta. Dhe po gjithë luftën tash që Ukraina mos bëhet antar i NATO-s, mënyrë që të ketë dorë të lirë. Dhe çfarë do të thotë dorë të lirë? Do të thotë tregje. Do të thotë të ardhurat që merr në formën e gjobave, taksave nga këto vende. Pra e bën luftën këtu për të pasur një dorë të lirë në ish Republikat e Bashkimit Sovjetik. Gjeorgjia, gjithë të vendet e tjera, Armenia, ato vende që të dashur zoti Biberaj, falenderoj zakonisht shumë që e pam në disa hemisfera. Politikën dhe natyrisht demokracia është në disa rrath, nuk është vetëm në një rrath. Uroj dhe të rishihemi sërish përgjatë këtij viti, ndërkohë që ju uroj vetëm shëndet, por gjithashtu edhe arritje sa më të mëdha. Edhe ju falenderoj politike. Për ftesën, është gjithmonë një kënaqësi kur vi në TVSH. Nuk më pëlqen që folën për gjëra jo të mira. Qartë. Për Partinë Demokratike, për situatën e demokracisë në Shqipëri, por kjo është situata reale, nuk e zbukurojmë dot dhe për momentin nuk e ndryshojmë dot.